Piktoria Liridona nuk po pikturon bukurit e fshati Traovic, por po skicon vendbanimin antik, ku arkeologët supozojnë se ishte një banes e kohës romake. Gjetjet arkeologjike dolën në fush gjatë punimeve që po zhvillohen në këtë brez për autostradën Prishtin-Shkup. Punoj që 3 vite me Institutin Arkeologjik në shumë projekte të ndryshme. Kjo e fundit do të thonë është që kena ardhur në autostradë për Ferizaj. Ma herët kom punu në Ulpian, do me thonë të më verën jo marrë me Ulpianën, po edhe më plot projekte tjera. Është mirë se, do me thonë, mas marim mësën, në se cilin projekt mësën diqka, do me thonë, takosh me njerës tri, mësën punë treja, kështu që është kogja e mirë. Sidomos për neve që unë e kam edhe pasion edhe historinë, më pëlqen shumë, për pas pikturës, puna që e bëj me qef është kjo. Përveç Liridonës, në fshatin Rahovic tashmë po punojnë edhe shumë persona të tjerë, jo për autostradën, por për gërmimet që po bëhen në këtë vend me detyrë të Institutit Arkeologjik të Kosovës. Arkeologu Premtim Aliaj tregon se nga gërmimet që po zhvillohen deri më tani, është gjetur një banesë disa dhomshe, e cila në bazë të fakteve arkeologjike daton në kohën romake. Përveç kësaj, pak metra më larg, arkeologët kanë hasur edhe në një kishë. Përpos materialit që është këtu dhomat që ndame, ka dhe materiale lëvizje si enë të ndryshme, po ashtu kemi kapi dhe dy, kemi gjetur dhe dy monedha, cilat janë duke u trajtuar dhe shëruar me një fjallë. Ka përveç kësaj parcele këtu, atje po gërmuat diçka tjetër? Përpos kësaj parcele, siç po shifet këtu, në anën jugore të, në anën vrejore të saj, rrëth 500 metrë të sot, kemi hasur një kishë, e cila realisht aty e kemi kapur planimetrit të saj, ka dimensione 16x16 metra. Ka orientim veri jug, kisha është kishë dy dhomshe, po ashtu ka edhe apsidin e saj, mirë, po është shumë e shkatruar. Dhe jemi në fazën përfundimtare të gërmimit të asaj kishe. Në këtë vend, ku shtrihen arat e bukës, njohësit e kësaj fushë konsiderojnë se këtu ka qenë një fshat i periudhës romake, që ka shërbyer për minator. Studentët e arkeologjisë thonë se gjatë gërmimeve që po bëhen këtu, çdo ditë ka risi dhe gjetje të reja. Është interesante lokaliteti që jemi tash duke gërmoj për këtë periudhës romake, në basë dy monedat që kemi gjetë mesit shekullit të tretë, dhe muret është interesante se gjatë periudhës romake gjithmoni hasim me lidhje Lajt Gjelqerin, këtë rast i kemi me lidhje thot, ose me bat në këtë rast, si me thonë. Dhe shije që është një banes e shkatruar, më themi ose pejtë dy një barbare ose slave, se ka dhe gjurë në djegjeve që kemi hasë, dhe interesante është se është një fshat ose që ka qenë shumë i varfën, se edhe gjatë gërmimit kur kemi hekë pjesën e qatisë shemne, nuk ka dysheme, është do më thonë e pashtrume, ose kam përdorë thjesht kasht, ose një diçka shumë thjesht në këtë rast. Të interesuar për këto gjetje nuk janë vetëm studentët e arkeologjisë e të historisë. Këtu ne sot takuam edhe qytetarë të tjerë. Njëri nga ta është edhe arkitekti Ferizajas, Ardian Ferizi. Ai thotë se kishte ardhur si banor i kësaj ane, por edhe si kureshtar i arkeologjisë. Madje për këtë zonë, a i kishte edhe informata nga të parët. Ne kemë dëgju pej të parëve tonë, dhe pej konkretisht dhe pej bobës për një historit kësaj ane, se si kja pjesë këtu ka qenë një kalo dhe rrëth soj ka pos një qytet i cili është shkatru ma vun pej pushtuzve barbar dhe na gjatë gjithë kohës e kemë ditë që këtu ka qenë vend banim edhe në bosë të regjimeve të masakrës 1912 se cila është bo mu të muret e kalos ku janë ekzekutu, dhe më thonë, antarët të asekuet familjes tunë, po edhe bashkëfshatarët tjerë, dhe me gjitha të historinë e kemi ditë, edhe imi konë shumë sigurt, se këtu ka qenë vend banim dhe ka gjetje, mund gjinën edhe pjesë të asekue, pa e qka është me nënësirë se këtu me ordin e sërbëve, dhe më thonë me pushtimin e Kosovës nga Sërbija, me 1912, sërbë me gjdo formë, kanë tentu me zhduk gjdo gjurëm të këti vendbanimi. Rëndësin e këtyre gjetjeve arkeologjike do të vlerësoj një komision republikan i cili do të formohet gjatë kësa jave me njohës të fushave të ndryshme.
derisa ky komision të vendos për këto gjetje. Punimet e autostradës Prishtinë-Shkup nuk do të vazhdojnë në këtë pjesë të gërbimeve dhe nuk do të dihet sa do të ndryshohet via autostradës. Ndryshe, Komuna Ferizajt njihet si njëra ndër trevat më të pasura me gjetje arkeologjike. Si pas arkeologve, ky rajon konsiderohet i banueshëm prej kohës neolitit e deri në ditët e sotme.